Mirë se erdhët të dashur miq në këtë hapësirë të Vila 24, do të flasim me poetën dhe shkrimtaren Ana Kove, duke patur parasysh se ditën e premte ka qenë edhe dita ndërkombëtare e poezisë. Ditë në të cilën poetët shkruajnë ose është bërë një thirrje për të lexuar, për të mësuar poezi. Por do të flasim se në ç'kushte ndodhet poezia shqiptare, pse nuk përkthehen poezi shqipe në gjuhë të tjera, a është ajo e izoluar, si ka ndryshuar poezia, artin të vërtetë të shkruarit në këto 20 vitet e fundit e natyrisht çfarë e karakterizon, cilat janë tematikat e poetëve tan, a komunikon poezia sot me lexuesin, si komunikon dhe çfarë preferon më shumë lexuesi shqiptar të lexojë nga shkrimtarët, qoftë atyre të brezit të mëparshëm, por edhe të brezit të arshëm. Përshëndetje Ana Kove, mirë se erdhe në Vila 24. Mirë se u gjeta. Kënaqësi. Bëra një parantezë për të kuptuar se si flitet më shumë mbi libra pafund që botohen nga shkrimtarë të ndryshëm, shtypë botuese nxjerrin pafund librash. Meqense kemi zgjedhur të flasim për poezinë dhe ju jeni fokusuar tek poezia, por për poezinë tuaj do të flasim pak më vonë. Si e shikni, ka ndryshuar poezia në tërësi duke patur parasysh një periudhë të hershme dhe një periudhë të tanishme? Çfarë ndryshime shikon? Ju falenderoj së pari për ftesën. Është koha e duhur për të folur për poezinë. Do t'i referohem pak a shumë datës 21 mars dhe jo rastësisht është shpallur si dita botërore e poezisë. Është jo vetëm e uinoksi pranveror kur dita barazohet me natën, po siç duket, kjo rastësi e përkimit të ekuinoksit pranveror me ditën botërore të poezisë bën sot që shumë njerëz që e lidhin emocionin e tyre me artin e bukur të fjalës, të shprehur në formë vargjesh, të jenë më të ndjeshëm ndaj kësaj teme. Në vitet 2000, pra rreth 14 vjet përpara, me një nismë të UNESCO-s, shpallet 21 marsi si dita botërore e poezisë. Qëllimi ishte po ky, që të sensibilizohen njerëzit, të bëhen ata më të ndjeshëm ndaj një zhanri shumë elitar, por që realisht po sfumoj pak rëndësia e tij dhe leximi i shkrimeve. Ndërkohë që shkrimtarët gjallojnë po ashtu përmes vargjeve, pra nëse themi shkrimtar, i edhe poet, po jo domosdoshmërisht pastaj poet, i edhe shkrimtar. Ka nisma në gjithë botën që kjo ditë të shoqërohet me lexime publike, me emisione mediatike dhe televizive. Ju falenderoj edhe ju për këtë nismë. Sot të gjitha, do të thënë, në këtë ditë të gjitha televizionet duhet të kushtojnë hapësirat e tyre kulturore një vëmendje të veçantë poezisë, por dhe me aktivitete shkollore. Pra, duhet të jetë një ndërthurje politikash në mënyrë që të paktën në një ditë, jo vetëm në një ditë, por të paktën në një ditë, poezia të marrë vendin që i takon, si mbretaresha e artit të shkruar. Në fakt, sot çfarë vendi ka poezia shqiptare? Cila është gjendja e saj dhe dikur, le të themi, ka patur poet të cilët kanë patur identitetin e tyre të formuar, personalitetin e tyre kulturor. Sot ekzistojnë këto poet? Poet është titull, mendoj unë. Nëse e ke merituar, ai është një titull i përjetshëm. Poetët ekzistojnë pavarësisht nesh. Nëse do t'i referohem një poeti që unë kam për zemër, Camajt, dhe nëse them se Camaj ende nuk është i lexuar sa që do t'a meriton të ishte në gjuhën në të cilën shkroi, nuk mund të them se Camaj nuk ekziston, ose Camaj poet, pavarësisht se nuk ekziston ndoshta Camaj njeri, por Cama poet ka ekzistuar në periudhën kur ka shkruar, në aktin e ti të prodhuar, ekziston sot, sepse na e ka lënë trashëgimi produktin e ti letrar, do të ekzistoj edhe nesër. Pra poetët ekzistojnë, nëse ata e meritojnë titullin poet.
Ana, shifë se si shprehen kolegët tuaj, poet, shkrimtar, mbi disa sindroma të përbashkëta që kanë shkrimtarët, poetën, kashi lexuesit, kashi poezisë që ata sjellin për lexuesit. Janë temat e trajtuara pak interesante, si edhe mënyra e paqartë alkimiste me cilën ndërtohet figuracioni që e vështirësojnë për shembull komunikimin e poezisë me lexuesin, duke e transformuar në një ushqim shpirtëror të patretshëm. Si shkruhet sot? A kupton lexuesi, le të themi, qoftë edhe stilistikën, qoftë gjuhën e përdorur nga poetët? Ka disa forma të shkruarit të poezisë. Poezia, si çdo medium tjetër, është komunikim. Dhe zhvillimet shoqërore sot kanë nxjerrë edhe standarde të tjera të komunikimit përmes fjalëve, njëkohësisht edhe forma të tjera të komunikimit përmes poezisë. Dhe poezia endet, të themi, ndërmjet produktit të botuar në libër, por poezia sot ka marrë edhe format e statuseve në mediumet sociale. Një poezina vjen edhe në vargëzim një statusi në Twitter, apo vjen edhe në një formë SMS, SMS-je, mesazhi elektronik. Po, sepse njerëzit sot artikulohen në mënyra të ndryshme, sepse format e komunikimit sot janë zhvilluar pavarësisht sepse ajo pavarësisht se më e bukura dhe më modernja do vazhdoj të ngelet ajo më të themi më e vjetra, poezia e botuar, poezia e botuar në libër. Dhe rreth këtyre formave të ndryshme të paraqitjes së poezisë qase ka qasje edhe të grupeve të caktuara të lexuesve. Unë them që poezia e krijon me shumë mund lexuesin e saj. Por kur e lexon pastaj është krijohet një lloj besnikërie që ti do ta ndjekësh sepse do të ushqehesh. Është një lloj patente në një farë mënyre. Nëse ne krijojmë një lloj besnikërie me një produkt, është shumë ndoshta paralelizmi është shumë vulgar, po për të qenë një çik më e qartë, me një produkt të domosdoshëm në të përditshmen ton, ne i rim produkte për këtë produkti besnik sepse na kënaq. Shqisën. Nevojën. Kështu është edhe poezia, bilesë edhe shumë e domosdoshme. Nëse unë në gjendje të caktuara do kërkoj të ushqehem shpirtërisht me poezinë e Poradecit, do ta kërkoj dhe do ta gjej. Duke u referuar dhe origjinës tuaj, besoj se ky shkrimtar i madh është dhe frymëzimi juaj për të shkruar vargje. Ky shkrimtar i madh, ky poet i madh është frymëzues për çdo lexues të vargjeve në gjuhën shqipe. Dhe pastaj nëse ai vjen në formën e muzës edhe të shkrimit, kjo është mrekulli, por unë besoj se Lazgush është unik në format e tij të vargëzimit, sepse i takon edhe asaj periudhe kur poezia këndohej në mënyrë melodike. Ana, ku ka lindur marrëdhënia juaj me poezinë? Marrëdhënia ime me poezinë është si marrëdhënia e çdo vajze të re me nevojën për të shprehur në mënyrë ndjesore, shpirtërore. Dhe pastaj me kalimin e viteve ajo u bë si formë e evidente e vetë shprejhje sime. Mendoj ndo njëherë që këtu ishte fundi dhe vetë shprejha ime do të marri format të tjera dhe ka provuar të marrë format të tjera për mes tregimeve, prozës shkurtët, parabolave, eseve, shkrimeve të tjera. Por gjithsesi është ajo dashuria unike dhe pazvëndësueshme që më rishfaqet në formë herë dhimbjeje, herë thirrje jetë më madhe. Megjithatë, ju jeni përfolur ose jeni zhvillosur për stilin tuaj në të shkruar për stilin tuaj erotik ose për të zhveshur fjalët në mënyrë që të vishni ato ndjesitë e brendshme. Çfarë bën, le të themi, çfarë tematike ju pëlqen të shkruani më shumë? Këto, në fakt, këto temat erotike janë më shumë janë cilësuar pak tabu për shoqërinë, për lexuesin. Megjithatë, ndoshta pse jo, kur e preferon lexuesi, shkrimtari ndihet më mirë. Poezia dhe ajo është e disa llojshme. Ka poezi të angazhuar, siç kanë qenë poezi të përcaktuara në forma tematike, edhe sot zhvillohen konkurse me tema të përcaktuara, nëse ka një event
të themi një, si që është festa e pavarësis dhe ne shpallim një konkurs që të ketë pjesëmarrje sa më të madhe, krijimesh me këtë temë, apo siç mund të jetë një temë tjetër në lidhje me, të themi, me natyrën, mm-hmm. apo me... Poezia ime është poezi lirike, dhe lirika frymëzohet nga natyra, frymëzohet nga dashuria, i qas ato të dyja bashkë, i ngërthejnë me njëra tjetrën, ka element filozofik brënda, po si që mund të ketë edhe element të tjerë që janë element onirikë, ndrash, fantazie, mistika ty këtu, mm-hmm. por është një qik e zorshme të flasësh për gjërat që vetë shkruan, ose të deduktosh mbi Unë them që marrëdhënia ime me shkrimin tim mbaron në momentin që ai del prej meje dhe nuk mund ta gjykoj dot, pastaj është lexuesi ai që e gjykon. Nëse mendojnë se poezi vargëzimi im është i formës erotike ose ngacmon ndjesira erotike, atëherë pse jo, bukur është. Eros është një pjesë shumë evidente dhe shumë identifikuese e njeriut. Por unë di të them që E jam shumë e kujdesshme për fjalën, që ajo të vi bukur. Unë duke qenë se jam në profesion gjuhëtare dhe punoj shumë me fjalën, dua shumë që të kem që ta respektoj atë në maksimum. Se sa ja dal pastaj sërish. Dikush do t'ju vlerësonte që me fjalën tuaj të brisht në të shkruar e bën lexuesin të dehet deri në fund me ato fladin e lehtësinë të shkruarit ose me zhveshjen e fjalëve her pas here. Megjithatë, ju edhe përktheni, ju jeni përkthyese, përktheni poezi nga gjuha gjermane. Ju ndihmon, le të themi, përkthimi i poezive nga një gjuhë huaj në gjuhën shqipe për stilin tuaj të shkruarit. Unë kam përkthyer disa cikle poetësh të mëdhenj të letërsisë gjermane, siç është Paul Celan, Ingeborg Bachmann, Auslander, Kashnitz, janë disa poetë që i kam përkthyer në ciklet të prezantuese. Mm-hmm. Unë mendoj që në mënyrë të pavedishme edhe mund të ndikohesh, por letërsia gjermane është letërsi mirëfilli filozofike, edhe pse ka element shumë ka shumë lirik brënda. Lirika nuk mund të bëjë një qasje krahasimore mirëfilli ndërmjet asaj lirike dhe lirikës. Son, do shta në mënyrë të pavedishme, njeriu që përkthen edhe ndikohet. Fjalori bëhet pjesë, leksiku pra bëhet pjesë e pasurisë tënde, në qoftë se të vjen një fjalë e bukur, ti mundohesh të gjesh ekuivalente në shqipe dhe pastaj ajo bëhet pjesë e fjalorit tënd, fillimisht pasiv, pastaj ndoshta mund të qëllojë të bëhet aktive në një poezi dhe të derdhet. Atëherë në mënyrë të pavedishme, çdo njeri që merret me fjalën, edhe me fjalën që vjen nga gjuha e huaj ndikohet. Pra rrit dimensionin pasuror të leksikut të ti, që në një formë apo në një tjetër, pastaj ajo pasqyrohet edhe në produktin individual. Mm-hmm. Ndërsa për stilin, mendoj se stili është unik edhe nuk mund të ketë qasje krahasimore ndërmjet një autori dhe një tjetri. Janë shumë element. Stili im i të shkruarit ndjek shpesh stilin tim të jetuarit. Mm-hmm. Dhe Pra, brenda poezive, brenda stilit tuaj, ka shumë anakove? Besoj se po. Jeni ju brenda barëgjive? Ndoshta nuk është shumë profesionale të thuash, por unë guxoj të them që në poezin time jam unë. Nëse aty gjen vetën dhe ndokush tjetër, pastaj është tjetër gjë. Po, unë nuk kam qëllim të shkruaj për të tjerët, por në ato gjëra që shkruaj për të rrëfyer veten. Edhe për faktin se ju shkruani referosit, le të themi ju shkruani sepse ju vjen natyrshëm apo sepse mendoni se kjo mund ta tërheqë lexuesin. Unë nuk mendoj në diçka që shkruaj se mund ta tërheq lexuesin. Unë mendoj të çliroj veten nga makthi për ta thënë atë që kam për të thënë. Dhe kjo është një lloj dhimbjeje. Po siç duket është dhe dashuri e madhe, se ndonjëherë dashuria e madhe ka përmas dhimbjen e madhe. Dhe asnjëherë nuk mendoj se sa apo si do ta tërheq lexuesin. Mm-hmm. Pastaj e testoj, në një momentin që produkti ka dalë, atëherë është shumë bukur që të marrësh edhe vlerësimin e lexuesit. Por poezit nuk duhet të kenë gjeografi dhe kohë,
ose nuk duhet menduar të paktën që kjo poezi mm-hmm. takon, pavarësisht se vjen nga një gjeografi e caktuar dhe nga një kohë e caktuar, poezia nuk duhet të ketë. Mm-hmm. A mund të përshkruajmë apo a mund të krahasojmë sot anën cilësore me anën sasiore të të shkruarit të poezive? Ka shumë poetë, shumë botime, thash dhe në fillim. Por mund të bëjmë një paralelizëm ose mund të krahasojmë cilësinë dhe sasinë? Një miku im poetë dhe ai i njohur për dëgjuesit e këtij emisioni që shkruajnë poezi, Alin Matoshi, ka thënë me humor në një emision televiziv diku që në Shqipëri shkruajnë poezi më shumë se çka bicikleta në Kinë. siç duket, forma e të komunikuarit sot është format e komunikimit sot janë nga më të ndryshmet sa njerëzit edhe produktet e tyre fjalësore preferojnë t'i shprehin ose t'i vargëzojnë. Mm-hmm. Por jo çdo form vargëzimi është poezi. Natyrisht që sasia e ndikon cilësinë, mm-hmm. por ndonjëherë në produkte sasiore mund të gjesh edhe tharme cilësore. Jo gjithmonë dhe jo domosdoshmërisht sa më shumë të shkruash, aq më cilësor bëhesh. Poezia kërkon angazhime të tjera. Nga se vjen kjo? Kjo vjen nga një mungesë e një kritike të mirëfillt letrare, ashtu sikundër mungon kritika edhe në gjëra të tjera apo? Po ndoshta nuk është, pse i mungon kritika? Qoftë edhe poezisë sot. Sot kritika letrare ekziston, por se sa të kënaqur jemi ne me këtë lloj kritike letrare, kjo është çështje tjetër. Kritika letrare sot po dimensionohet, po përdor një fjalë që nuk e kam për zemër fare, që s'është e shqipes në formë qokash. Do me thënë, ti thua diçka për të mirë për mua sot, unë do them nesër, diçka të mirë për ty, pavarësisht se produktin do shta nuk i shërben aq shumë këti loj marketingu. Nuk i vlen do shta poezis. Nuk vlen. Asnjë lloj shkrimi apo jo. Por sot rendja ndaj të mos harruarit është bërë shumë e madhe dhe ndonjëherë vlen shpreha më mirë të kritikohesh ose të gjykohesh keq sesa të harrohesh fare. Mm-hmm. Dhe siç duket njerëzit janë ndoshta sot në rendje ndaj identifikimit apo vetë identifikimit dhe zgjedhin format nga më të ndryshmet. Po unë mendoj se kjo është një fazë kalimtare, si të gjitha fazat kalimtare që ne kemi në këtë organizimin ton social të momentit. Mm-hmm. Leksuesi i kultivuar, leksuesi i formuar, ai që është mësuar të ushqehet me poezinë në përditshmëri, siç është mësuar të ushqehet me çdo gjë të bukur, ai di ta vitallimin pavarësisht servirjeve që vijnë nga marketingu i kritikës apo mediatiku, sepse sot format e kalimit të produktit letrar të leksuesit janë nga më të ndryshmet. Ana, unë përpërmend disa libra që ju keni nxjerr për lexuesin, Shën Valentin Kuishi, Diego Hyrash, Nimfa e Pemës së Humbur, që është edhe botimi juaj i fundit, dhe autore sigurisht e shkrimeve të tjera. Sot kemi ne keni sjellë të paktën një nga librat tuaj me poezi bashkohore, Diego Hyrash. Do të doja të, me qëse jemi dhe në këtë ditë simbolike të poezis, do të doja që edhe për shikuesin tanë, të në lezoni disa vargje, nështë? Nga... Do përpiqem, dua të them... U zhuta një poezi që më pëlqeu, por ju tha adio se të bëdë kërtim për pravjerë të ngrirë, dhe besoj që të cilim me pravjerën e bukur. Ka një akt ndarje të krijuesit me produktin e tij të shkruar në të shkuarën. Unë me këto poezi nuk kam tashmë marrëdhënie shumë të mirë. Megjithë që doja të thosha edhe diçka. Në Shqipëri ka filluar së fundmi një traditë e bukur e leximit që nuk ka qenë, e leximit nga vetë poetët. Duke qenë se nuk jam aktore, duke qenë se nuk dija jam lexuese mirë, është vështirë të lexosh poezinë tënde. Por nga tradita ose të paktën nga vendet gjermanike që unë i njoh dhe kam qenë shpesh pjesë e eventeve apo aktiviteteve poetike atje, poetët i lexojnë
vegjerat e tyre dhe dal nga dal fillojnë edhe mësohen, sepse askush nuk e di më mirë se ku është pika e rëndësishme apo pika emocionale. Të lexosh më shumë, të intonacion, ëh, për ta përcjell më shumë, sepse është kjo poezia që duhet të komunikoj me lexuesin. Në fakt si komunikon derisa të gjejmë poezi? Si komunikon sot poezia me lexuesin? Shumë i raporti të largët, të afërt. Të largët, dhe kjo nuk është fenomen, kjo nuk është fenomen vetëm shqiptar. Nga nisma e UNESCO-s për shpallur 21 marsin, ditën botërore të poezisë, nga statistikat u nis. Unë po përmend një fakt, sërish nga bota gjermanike, sepse atë njoh, është një komb gjermanike që lexon shumë, ata udhtojnë, bëjnë linja të lartë dhe në çdo linjë udhtimi ti shef njerëz që hapin libra dhe lexojnë. Dhe një statistikë ishte mbreslënëse që nga mosha 23 vjeç deri në 33, në këtë 10 vjeçar, 63% e kësaj popullsie nuk e lexonte fare poezinë. Dhe prandaj edhe janë këto nismat për të mbritur poezia të lexuesit, dhe në ato ditë në sheshe lexohet, në lokale, në kafeje lexohet dhe në shkolla lexohet. Shkollat janë një element shumë i rëndësishëm i marrëdhënies së nxënësit me poezinë. Në vërtetë jemi një shoqëri, të themi, e varfër në termat e zhvillimit ekonomik. Kemi qenë ashtu, kemi qenë ndoshta më të varfrit në Europë, por edhe në kohrat e diktaturës, por të paktën atëherë çdo fëmijë e dinte të thoshte vargje të mjedës, dinte të thoshte, të recitonte vargje të Naimit, të Çajupit, dhe ishte shumë bukur. Vërtet në sofrën e shtëpisë mund të ishte një supë e varfër, por aman shpirti vargëzon, domethënë të gjithë dinin. Të gjithë dinin. Para disa kohësh ka patur edhe një shkrim shumë interesant nga Umberto Eco, ishte përkthyer nga i madhi Kullumkulla, i dashur Nip, përdor kujtesën. E kishte fjalën pikërisht për këtë. Shumë fëmijë nuk mësojnë sot përmendësh, dhe të mos mësosh përmendësh poezi, të çfarë do lloji poezish, mjafton të ta përdorësh kujtesën për ta skalitur atë, atëherë krijon një lloj bote, një lloj panorame me personazhe, me njerëz në tru që të bën më shumë të kujtosh. Patjetër. Sot fëmijët janë shumë prej tyre, por nuk është puna vetëm në shkollat e kryeqytetit, se ndoshta edhe mësohet, i me imponimin e prindit, të mësuesit, por shumica e popullsisë jeton në zona të varfra, ndaj shumë fëmijë nuk shkojnë nëpër shkolla, pa janë politika që e tejkalojnë dëshirën tuajën si media dhe timën timen si krijuese, janë politika që duhet të vinë nga shumë lart dhe të jenë shumë të studiuara dhe shumë serioze, që poezisë dhe direkt dhe artit, gjuhës në shkallën më të epër me të organizimit të shërbehet, sepse kur i shërben poezis, po, se kur i shërben poezis, i shërben gjuhës së bukur shqipe, sepse është forma më e lartë e organizimit të saj. Dhe kur fëmijët edukohen pastaj që të me fjalën e bukur shqipe, ata e kërkojnë, ata do ta kërkojnë, dhe në këtë mënyrë. Prandaj them që sot marrëdhënia e poezisë me lexuesin është shumë e vështirë, dhe duhet të ketë politika të mirë studiuara nga njerëzit që hartojnë politika, në mënyrë që poezia të jetë të shkojë te lexuesi, të zërë vendin e vet. Patur atë vend që ka patur dikur, që sot i është zbehur. Faleminderit shumë që erdhe. Do ta mbyllim me leximin e një poezie para se të ndajemi me shikuesit tan. Kemi kamerën përballë. Pse më duken blu sytë e tu? Buf dite vështrimi im gjera të njohura kërkon. Dita ime pre ajrit të mpakur dëshirash, pa frym prehet në përfyërjen e dritës. Oh, më pas ke pritur sa retina u bëdet? Faleminderit, Ana, më dova se do vazhdon të akoma, po ndishe me vëmëndje. Kishte knajsi e madhe që ju kishim në studio. Faleminderit. Ishim me Ana Kove, poete dhe shkrimtare. Faleminderit që në ndojshet të dërruar të dhe shikues, në të akopshëm së bashkë.